Assalamu alaikum të ndashur televizionistë. Po takohemi në një natë Ramazani, një natë të veçantë ku po fillon 10 ditë i fundit të Ramazanit. Cila është vlera e këtyre 10 ditëve? Si ta shfrytëzojmë ato më së miri e shumë të tjera, me këtë do të bisedojmë me mysafirin tonë të nderuar Hoxhën Fatmir Latifi. Hoxh, mirëserahat. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Hoxh, çka do të thotë marrësh pjesë në këtë finale të këtij muaji, siç është gara e Ramazanit? Çka do të thotë të jesh pjesë e kësaj? Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in. Vërtet është një kënaqësi shumë e madhe që Allahu Dhul Jalal na mundsoi që edhe këtë vit të jemi bashk marrës, pjesë marrës në një betejë kaq të madhe të arriturave të këtij muaji të bekuar të Ramazanit, të cilat me plot kuptimin e fjalës kjo mundësi është e artë për secilin besimtar, secilin agjerues, i cili me të drejtë, me plot kapacitetin e tij pranon të jetë besimtar i Allahut. Agjerues edhe të njëjtën kohë respektues i madh i kërkesës së Allahut te baraka ve taala për ta kryer një emanet të madh e padyshim është kryerja e agjerimit me dinitet, duke kërkuar prej Allahut magfiret, falje, lirim nga zjarri i xhehenemit. Dhe tash veç kemi filluar pjesën e tretë të muajit të bekuar, e padyshim kjo pjesa është më finale e mundshme ku gara bëhet hala më interesante. Me plot kuptimin e fjalës, ata të cilët kanë filluar janë duke vazhdu edhe të e mbajt me plot kuptimin e fjalës mundësinë e artë për ta fituar, do të thotë këtë garë, së finishi me plot kuptimin e fjalës lypet një energji shumë e madhe, e adhurimeve tona, e agjerimeve tona, e angazhimeve tona, e testeve tona, sepse është një shkollë shumë e madhe ku fundi lypet një testim, një përgatitje, një provim. Sa do të kemi mundësi që ta dalim me sukses. Kjo varet prej mundësive edhe të njëjtën kohë prej të gjitha atyre angazhimeve tona që jemi duke i bë me sukses inshallah. Gjithmonë shpresat tona të varura të krijuesi Allahu te baraka ve taala, sepse përveç se kryjm agjerim, përveç se kryjm një obligim madhështor të dinit tonë islam që është kusht esencial i ndërtesës së islamit, agjerimi muaj shenjtë Ramazan, por të njëjtën kohë është edhe pastrim i shpirtit, edhe të njëjtën kohë ngritje e vlerave tona morale, po gjithsesi për afrim mes vete, sepse sot bota materiale është aq e egër, duke luajtur atë fushatën e egër për t'i largu njerëzit mes veti, edhe është një sistem shumë interesant i vlerave tona që mbillen pikërisht këtë muaj. Tash fillon një epokë paksa me intensitetin më të shtumë, duke pas parasysh pasqyrën dhe modelin ton të Muhamedit alayhi salatu wassalam, i cili kur vinte 10 i fundit i garës muajit Ramazan, ai përgatitej ekskluziv, përgatitje ekskluzive, që do të thonë madje ka dhe rivajete të vërteta që Muhamedi alayhi salatu wassalam shumë një pjesë të vogël ose hiç të natës nuk e kalon në gjën përveç se në adhurime. Madje i ka distancuar dhe gratë kuptimin e fjetjes me to natën, pastaj edhe i ka zgjuar ato, i ka inkurajuar familjarët e tij, edhe me plot kuptimin e fjalës kohën, ndoshta minuti është shumë i madh me thonë, por edhe sekondat kanë qenë të pejgamberi alayhi salatu wasalam shumë të shtrenjtë për të shkuar dikun tjetër përveç se në adhurim, qoftë istighfar, qoftë leximi i Kuranit, qoftë pastrim i shpirtit, i ndërgjegjes, duke qenë komod besimtari me ndërgjegjen e tij, e vepra të shumta të zemrës, të cilat do t'i përmendëm edhe gjatë emisionit inshallah. Mirë, në këtë ditë veçohen netet, e pse? Patjetër. Për shkak se në karakteristike veçantë e këtij muaji, se është komplet 24 orësh, është do të thotë adhurim. Dita na shkon duke agjeru, abstenim prej ushqimit dhe prej kënaqësive, të cilat i kemi legale jashtë muajit të bekuar. Edhe të njëjtën kohë netët janë të veçuara me adhurime, qoftë taravive, qoftë me namaz nate, qoftë me kërkim falje, qoftë me lexim Kur'anit,
Për shkak se në njërin prej këtyre 10 që të fundit, e sidomos në nëtë tek, e kemi natën e Kadrit, e cila është më e mirë, më e dashur, më vlerë, më e veçantë te Allahu se sa 1000 muaj. Ka thonë Allahu, Lejletul Qadri khairu min elfi shahr, që do të thotë gjuhën shqipe, nata e Kadrit është më vlerë, më e dashur. Pozita e saj e ka pozitën sa 1000 muaj te Allahu te baraka u taala, të cilën në një transmetim historik pejgamberi alayhis salam po tregon për vlerën e kësaj nate, që padyshim këtu shtohet madhështia e netëve të muajit shenjtë Ramazan, ku pejgamberi alayhis salam po tregon për një heroj të madh të Benu Israilit, një burr i madh i cili ka shërby, do të thotë, për kauzën e Islamit me shpatën e tij dykon mbi 1000 muaj. Sahabët u mahnitën nga ky lajm fantastik i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Edhe ata në forme shprehën atë zgjenimin, a thu vallë, nëse do të kemi mundësi të arrijm kohën kur dihet që koha mesatare e ummetit Muhamedit alayhi salatu wassalam është prej 60 deri në 70 rrallin ata që jetojnë mbi 70-80 vite. Atëherë Muhamedi alayhi salatu wassalam tha, e kemi natën e Kadrit që është pikërisht në natët e fundit të muajit shenjtë Ramazan. Po, ndalim pak tek duaja të cilën na ka porositur Muhamedi alayhis salam, Zoti e fal ose do falë në më fal mua. Preferohet që të shpeshtohet gjatë këtyre natëve. Patjetër, për shkak se kjo është e transmetuar prej Aishës radhiyallahu ta'ala anha, e cila ishte nana besimtarëve, ishte mësuesja e sahabeve, e cila përsa afërmi e pyeti Muhamedit alayhis salatu wassalam për vlerën e madhe të kësaj nate, e cila ishte një natë edhe është një natë shumë e madhe. Inshallah na mundson Allahu të ta takohemi me atë natë bekuar, në mënyrë që të na falë Allahu, të na i pranoj Allahu, të na pastroj Allahu. Edhe veçoria e kësaj duaje, i nderuar i moderator, është se kjo dua thret në pastrimin e mëkatit. Regjistrat tanë të veprave që i bartëm me veti, secili insan i bart me veti regjistrat e veprave të mira dhe regjistrat e veprave, po dosjen secili e ka. Fjala el istighfar i thënë me kërku falje, por Allahu ta fal, po ka mundësi mëkati me evidentu në regjistër. Asante është pikërisht nata e Kadrit, kur ne lutemi te Allahu dhul Jalal, o Allah, innaka afuun kerimun tuhibbul afwa, ti je që shlyn. Fjala el afu i bjen shlyrje e mëkateve. Kush e ka këtë drejtë ekskluzive? Vetëm Allahu. E pikërisht në këtë natë kur caktohen, në të caktimet, do më definohen obligimet, madje edhe të melaqet e Allahut, madje edhe për insant zbresin të gjitha të thot saktimet që deri me dje as melek nuk e kanë ditë se për vitin vijus se që do të ndodh pikërisht këtë natë, ne i lutemi Allahut që Allahut na i shlyej. Nëse na i ka fal, mos na evidentohen, mos të jenë të regjistruar të paktën, por edhe të njëjtën kohë o Zot shlynaj, se ti e dën faljen edhe madje ti e dën atë që ta shlysh, e inshallah të jemi të pastër që fletat e regjistrave të dosjes së ertë, ja Rabbi mos të regjistrohet tek ne asnjë njoll, mos mbetet asnjë njoll. Prandaj këtu apeloj të xhamatit, të vëllezërit dhe motrat tona, për hir të Allahut, ta shtojnë intensitetin e adhurimit, por edhe të njëjtën kohë të flasin zemrës, të flasin mendjes, ta thrasin ndërgjegjen e pastër, të jenë komod me ndërgjegjen e tyre, edhe të kërkojnë prej Allahut ndihmën absolute, që Allahu dhul Jalal shumë lehtë e ka bërë që njerëzit sot përfitojnë. A thu vallë pse? Sepse pikërisht në këtë natë kemi musafir aq të mëdhej prej Allahut te baraka u taala, melek të bekuar, sa që ka transmetim me argumente të vërteta që në tokë do të zbresin melek, numri tyne, a din sa është? Sa është numri i guralecëve në tokë. A ka shkencëtar sot që mundet me llogarit numrin e guralecëve në tokë, çaq ka melek, cilët në krye me ta do të jetë Gjibrili alayhis salam. Krye me ta Gjibrili, ai melek i bekuar, ai udhëhec i nderuar, i cili e shoqëroi Muhammedin alayhis salatu wasalam në periudhën 23 vjeçare, i cili përshkroi edhe përcolli porositë e Zotit, vahjin e Zotit, tek secili pejgamber. Nëse toka i ka pas 124.000 pejgamber, 124.000 do të thotë
është prezantu Gjibrili në forma të ndryshme, Po. por edhe te Muhamedi alayhi salatu wasalam, shoqërimin Isra, Mi'raj, Po. dhe me plot kuptimin e fjalës është nder i madh për globin e tokës, për besimtar tokë, që ti kur të bish në sejdë dhe i thu Zotit, Allahumma innaka afuwun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anni, o Allah, ti e don faljen. Falmi mëkatet e mia, shrimi mëkatet e mia. Ti e din që këtë moment me ty është edhe Gjibrili, edhe melekt. Madje këtij Gjibrili ja dha epitetin i lumizot ar-ruh, shpirt. Domthon Allahu pe dashurisë dhe respektit që ka për melekun Gjibril Po. e titulloi me emrin ar-ruh, shpirt. Po. Allahu akbar. Mirë, hoc, padyshim se kjo është një çështje shumë madhore, mirë po për sa i përket sadakas gjatë këtyre ditëve të ditëve të fundit, sa është vlera sa është e Vlera madhe? është shumë e madhe për shkak se çdo sadaka që jepet sot nuk është e barabartë me sadakan që do të jepet pas muajit shejt ose para muajit shejt. Po. E sidomos në këto momente kur jemi në 10 e fundit, Po. sepse ne do duhej të përdorim gjitha mundësitë që të na bëhet më e lehtë pranimi dhe afrimi ynë me rahmetin e Zotit. E rahmeti i Zotit është në bashkësi. Rahmeti i Zotit është në rahmetin tonë ndaj në krijesave të tij, të cilat ato janë sprov për ne rastet sociale, rastet me borxhet natyrave të ndryshme, ndihma e madhe, kërkesa e madhe kauzave tona për të ndërtuar një shoqëri solide, krenare, Po. besimtare në rrugën e Allahut. Këtë këto lypen sakrificë, lypet ndihmë, përveç se du të jepim sadaka në emën të Allahut, për hir të Allahut. Besimtari çdo vepër e bën vetëm për hir Po. të Allahut te baraka u taala, por ne kemi obligimin edhe zakatin që do duhet ta pastrojmë, prandaj pastrojmë pasurinë tonë. Edhe këtu shfrytëzoj rastin edhe nëpërmjet mediumit juaj ta ftoj xhamatin ton që sadakan edhe zakatul fitrin ta jep për medresen e mesme Alaudin me 2 paralelet e saj të ndara edhe për bashkinë islame, e cila është një ndër institucionet e vetme që e ka obligim organizimin e jetës fetare në Republikën e Kosovës, që fal Allahut mbi 100 vite po bëhen prej largimit perandorisë osmane, Bashkia Islame, domthonë së bashku me xhamatin e saj, lun një rol shumë konstruktiv në avancimin e vetëdijsimin edhe udhëheqjen e bukur të jetës fetare në Kosovë. Inshallah Allahu Azza wa Jalla na mundson që edhe ne të jemi hallk prej hallkave zinxhirore të suksesit ton në përgjithësi. Prandaj sadaka përveç që lun rolin në ngritjen e vetdijes së shoqërisë, që kur unë i kam punë të mirë, atëherë zgjas dorën të vllai im me plotson mua në anën tjetër, e gjithë kështu të duke plotsu boshllëqet e njëri tjetrit, neve do të na plotson Allahu, do të thotë me shpërblime të shumta. Kur ne do ta falim njëri tjetrin, Allahu do të na fal neve. Kur ne do ta çlirojmë njëri tjetrin, Allahu do të na çliron neve. Në një rast ku do të jemi shumë të ngushtuar, e padyshim për rasteve dhe për stacioneve më të ngushta të mundshme që do t'i përjetoj insani, është nata e varrit edhe dita e Kiametit. Nata e varrit 1000 vjet, dita e Kiametit 50000 vjet. Një ditë e muajit shenjt Ramazan, agjerim, i ka për afërsisht 50.000 sekunda, që që sa i mëshirshëm është Allahu, me 50.000 sekunda agjerim, ti je gjendje që atë 50.000 vjeqin për 70 ka transmetime deri 100, deri në 500, të sigurohesh nga zjarri i xhenemit. Prandaj ja vlen të dashurit e mi që të mundohem edhe të angazhohemi, i madh i vogël, madje të hulumtojmë rastet sociale, njerëz që kanë nevojë për përkrahjen tonë, por mos jesin ata vetëm në kohë të Ramazanit, edhe dora jonë të jetë e lirë vetëm në kohën e muajit shejt bekuar, por kjo le të jetë me plot kuptimin e fjalës një test jashtëzakonshëm, një shkollë tepër e madhe edukative, motivuese, mënyrën më të mirë të mundshme që ta ndihmojmë, ta përkrahemi. Po pse jo, edhe të rinjt tanë për të martuar, për ta mbyll derën e immoralitetit dhe për ta hap derën e shtimit tonë natyror, të cilën kur më së nevojshme nuk ka qenë se sa sot të rinjt tanë të përkrahemi për të martuar, për të bashku, edhe për të gëzu, edhe për të prit trashëgimtarët halalit, sepse Kosova, vendi ynë, ummeti Muhamedit alayhi salatu wasalam, ka nevojë për gjenerata të reja, të cilat pikërisht peshher refleksioni kësaj sadakaje mund të jetë edhe përgatitja e një çiftit, e një familje, domethënë e ndershme edhe
të njëjtën kohë e paharruar për njerëzve, qoftë ata cilët i kanë pak punë më mirë apo edhe në nivele institucionale kështu më radhë. Po, përderisa jeni tek shfrytëzimi i kohës, dihet që koha shumë e shtrenjtë, si sugjeroni ju që ta shfrytëzojmë kohën në mënyrë më të mirë? Na do ta kemi parasysh se vdekjen e kemi më afër se fëmijën në trup. Allahun e kemi më afër se damarin e qafës në qafat tona. Kështu që do ta kemi parasysh se jemi me fat të madh që na ka mundsuar Allahu të jemi bashkëpjesëtar në agjerim. Të jemi ata të cilët na mundsoi Allahu ta kryjmë këtë ibadet madhështor. Sahabët, tabiinët, që janë adresa e selefit ton, do të thotë e paraarzëve të fesë ton, ata me mujë të tanë e kanë prit me mallëngjim këto ditë, e këto net. Prandaj në lutë, madje kanë marrë sadaka, që Allahu dhul xhelal t'ia ushtoj ymrin e t'i pres këto ditë të bekuara, në mënyrë që të arrijnë kënaqësinë e Allahut te baraka ve taala. Wallahi o vëlla, ma let se me arrit kënaqësinë e Allahut në këto net, e këto ditë kur besimtari nuk mund me gjithë mundësi më të artë, shteg më i sigurt për të ardhur te kënaqësia e Allahut, për të fituar lirinë e shpirtit ton, për të fituar lirinë e mendjes ton, e ndërgjegjes ton, për të fituar do të thotë kënaqësinë e madhe dhe dashurinë e madhe të Allahut, sesa në këto muaj, sesa në këtë muaj, sesa në këto net, sesa në këto sidomos në 10 e fundit, sidomos në netët tek. E ki parasysh, ajo nuk arrihet ndryshe pa shfrytzuar kohën. Shfrytëzimi i kohës në forma të ndryshme. Agjerim, përveç agjerimit që kemi obligativ, pastaj agjerim ta agjeroj edhe shpirti jon, ta agjeroj edhe gjuha jon, ta agjeroj edhe shikimi ynë, ta agjeroj edhe mendja jon, ta agjeroj edhe veshji ynë, ta agjeroj dora jon, të jemi të fokusuar komplet në agjerim. Pastaj të mundohemi ta kompletojmë hatmen ton. Mundohemi ta lexojmë edhe ta marrim vesh kuptimin e fjalës së Zotit. Pastaj në istighfar. Të jenë istighfarët tona brenda pas çdo namazit. Ta falim namazin me xhamat. Sepse njëra prej mundësive për ta qellu dhe për ta shfrytzuar kohën është falja e namazit me xhamat. Këtu bëj apel prap që të falet xhamati në xhami, së bashku me xhamatin e muslimanëve. Që edhe pas çdo namazi, farz, pas çdo kryerjes obligimit, të lexojmë Kur'an, edhe të bëjmë dhikr Allahun, edhe ta përdorim fjalën shpesh astaghfirullah wa atubu ilej, astaghfirullah wa atubu ilej. Minimum pas çdo namazi thojna 100 herë. Minimum. E gjithmonë më shumë e më shumë. Të falim namazën nafile, po edhe në mes vakteve. Të falim namazën nafile edhe mas taravive, edhe para taravive. Të falim namazën, sepse çdo namaz vullnetar nafile e ka vlerën e farzit. Çdo farz e ka vlerën e 70 farzeve jashta muaj çaj të bekum. Jashta Ramazan. Prandaj do të thotë fokusi do duhet të jetë me plot kuptimin e fjalës një lloj mundësie, shfrytëzim mundësie që Allahu xhelal nuk ja jep çdo kujt. Mendoti sa besimtar e sa besimtare. Vjet ishin me ne e se vjet nuk janë. Mendoj se ndoshta vitin e ardhshëm nuk do të jemi ata që do ta presim këtë. Vetëm Allahu e din. E derisa e kemi ballafaqimin ton me jetën edhe me vdekjen, atëherë neve na vyn që ta shfrytëzojmë kohën në mënyrë që dalëm faqe bardh para Allahut te barekota. Po shkurecekat që të agjerojnë edhe gjymtyrët tona, do thotë duart, syt, goja. Çfarë do thotë kjo? A do të thotë që do të largohemi nga fjalët e kota, nga vendet e kota? Patjetër, të largohemi nga bisedat e kota. Të largohemi nga debatet shterpe dhe që quaja, të panevojshme. Po fokusi jon tjetë në kryerjen e këtij obligimi, këtij musafiri. Ti bëjmë hizmet këtij musafirit që thot populli. Ta nderojmë këtë musafir, se kjo është musafiri i Allahut. Allahu e ka dërguar i cili do të jetë madje edhe dëshmitari ju në nesër në ditën e Kiametit. Shumë është interesant, i dërguari i Allahut i ka përmend në këtë rast edhe leximin e Kuranit edhe agjerimin e muajit shajt. Do të thotë, në vend se na të flasim me fjalët e të tjerëve, të flasim me fjalët më të sakta të mundshme, të cilat janë fjalët e Allahut. Leximi i Kuranit. Në vend se të shikojmë në haram, të shikojmë në halal. Sytë tonë do të thotë të forcohen për atë ditë kur do ta shohin fytyrën e Allahut. Ajo është mundësia leximi i Kuranit. Leximi i Kuranit. Sa më shumë lexim
aq ma shumë mundësi e ardhë që ta sy do ta shikojnë fytyrën e bukur të Allahut nesër në ditën e Kiametit. Mundohemi, truhemi edhe të njëjtën kohë ta bëjmë një vizit, nëse po më thonë. Një freski, një rifreskim komplet kohës tonë në mënyrë që ta bëjmë një llogaritje të kohës tonë, ku kanë shku bisedat tona, ku kanë shku mentalitetet tona, të bëjmë kërkim falje të Zotit, sepse vetëm nëpërmjet kërkimit faljes, edhe nëpërmjet ngritjes tonë, Allahu dhul Xhelal dyrt na I ka qelë, po dyrt e Allahut janë të hapura, e dyrt e xhenetit në këtë muaj nuk mbyllen, dyrt e xhehenamit këtë muaj nuk hapen, shejtant janë të prangosur, mundësia e art është o ti njeri veç apo dën me kon rrugën e Allahut, vallahi nëse dën, pasha Allahin e ki para veti, vallahi fillon ti me ec ka Allahu do të vrapoj pas teje, prandaj jam I bindun, jo pse Allahu ka nevojë për ne, por pse Allahu neve na dën. A di çdo më thonë me dashur Allahu, kur më zjarr xhehenamit mos më dën. Kur zjarri I xhehenamit mos më prek. Më kon ti I sigurt pe zjarri I xhehenamit, për atij xhehenamit që kur I ka fillu Xhibrili alayhis salam. Me ia shpjegu Muhamedit alayhis salatu selam veç disa veçori xhehenamit, pejgamberi alayhis salatu selam ja ka nis me vaj, me përcjell bisedën e Xhibrilit. Vaj I pejgamberit alayhis salatu selam e ka provoku vojën e Xhibrilit alayhis salatu selam. Dy krijesa më të bekume në qiellin tokë, Xhibrili alayhis salam në anën tjetër, Muhamedi alayhis salatu selam në anën tjetër, po çojnë për 2-3 biseda që po I ndrojnë ata mes vete se si do dukej xhehenami. Si do dukej xhehenami. Llogaritë e krijesat më dashura të Allahu, atë shumë I ka plan ankthi edhe frika. Po ku jemi na? E sot e kemi mundësinë e ardhë që Allahu të na liroj qafat tona nga zinxhir dhe prangat e xhehenamit. Ta lutem Allahun, edhe mos pritojmë, por të angazhohemi, dije se është një mundësi e ardhë, këtë mundësi të ardhë, Allahu dhul Xhelal e ka veçu me Ramazan. E ka veçu patje, madje edhe brenda këtij panajirit të madh, të shpërblimeve të Zotit tonë Xhella Xhelaluhu, e kemi 10 e fundit. E sidomos në netë tek që na ka kërku I dërguari Allahu që të jemi më vigjilant, më të kujdesshëm në natën e 21, në natën e 23, në natën e 25, në natën e 27, në natën e 29. Edhe shukër Allah që apet këtu po tham elhamdulillah që nuk e ka kufizu ose nuk na ka tregu. Sa ajo është ndijen Allahut, por Allahu xhalla xhelaluhu ka dashur që ne të fokusohemi të gjithë muajin të jemi aktiv. Po nata e 4 ka shenja hoxh. Shenjat e saj janë, por para se me tregu për shenjave, natës 4 nuk ka më rëndësi atë dim shenjat ajo, më rëndësi është ne të jemi aktiv për natën e 4. Po. E ki parasysh se nëse ne I hetojmë shenjat e 4 ose nuk I hetojmë shenjat e natës 4, nuk do të thotë se ne jemi të pranum ose nuk jemi të pranum. Po. A ki parasysh. Po do të thotë më varet pranimi jonë prej aktivitetit tonë, prej mundësisë tonë, prej shfrytëzimit të mundësive tona që ne ka dhuru Zoti Xhella Xhelaluhu. Si për shembull mundësia e xherimit, mundësia e lirisë, shkurja në xhami, siguria jonë, qetësisht. Pastaj mundësia e artë për shfrytëzimin e kohës, që shumë rëndësi. E prej shenjave të saj natë të bekuar është, shka orë në hadithet vërtet, thot Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu, se kemi bisedu me pejgamberin alayhis salatu wassalam për shenjat e 4, thot se nëse aja natë është një natë e cila hana është sikurse aja ke pa të formën rrumbullake që e ka, e gjysma e saj pra të jetë e ndriquar, e në gjysma e saj mos të jetë ndriquar. Pikërisht, aja është një prej shenjave. Pastaj është një freski e madhe shpirtit, e cila as nuk është e ftohtë ajo natë, as nuk është e nxehtë ajo natë. As nuk ka vapë në atë natë, as nuk ka ngri në atë kuptimin, domethënë vujtje, por ka kënaqësi. Ato çaste ka vetëm përjetim. Nuk ka përshkrim. Përjetohet shpirti, zemra. E ndjen domethënë një aktivitet pa lodhshëm. Jenë, do më thonë, gjithmonë I freskët, nuk je I ngarkum, gjithmonë I angazhum,
pikrisht e natë. Po. Edhe dielli i ditës pikrisht pas asaj nate, që ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, nuk është sikurse lindjet e diellit ditëve të tjerë. Po. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë e ka një shkelqim, e ka një veçori, të cilën secili që e sheh e din se që ky diell para lindjes këtij diellit ka qenë nata e Kadrit. Po. Allahu na Nëse- mundësoft ja rabbil alamin. Nëse kemi arritur këtë natë me ibadet, çfarë kemi arritur? Kemi arrit faljen e Allahut. Kemi arrit kënaqësitë e Allahut. Po. Kemi arrit dashuritë e mëdha, cilat kjo zemër, edhe ky shpirt po çalon. Po. Edhe kjo mendje është çorientu. Po. Edhe vizioni i saj është turbullu. Kemi arrit që të jemi suksesshëm për vitin, për 12 muajin e ardhshëm, për vitet dhe netët, edhe ditët, edhe muajt, Po. edhe të gjitha javët që do të na vinë, që në emrin e Allahut të jemi, do të thotë, në rrugën e Allahut, të jemi stabil në besimin ton, të jemi të falur tek Allahu dhe emrat tonë prej regjistrave të xhenemit të transferohen në regjistrat e xhennetit. Po. Allahu na mundsoft neve, familjeve tona dhe mbar popullit dhe ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, sepse pastaj punë do t'i bëjmë të xhennetlive. Ata të cilët transferohen prej listës së xhenemit në listën e xhennetit. Po. Komplet punët e tyne do të jenë rrugën e Allahut. Do të ketë paqe, do të ketë kënaqësi, do të ketë bereqet, fjala jon, Po. puna jon, pasunia jon, do të ketë bereqet ymri jon, do të ketë afërsi shpirti me shpirtin, zemra me zemrën, mendja me mendjen, vëllau me vëllaun, nuk do të ketë xhakderdhje në tokë. Do të ngritet autoriteti gjakut insanit, i nderi insanit, edhe i mallit insanit. Prandaj, pa durim, e presum që takohemi me natën e katërt, mënyrë që Allahu na jep energji, mënyrë që Allahu të na fal, mënyrë që Allahu të na bashkoj, mënyrë që Allahu të ne anashkaloj mëkatet tona, të ne mbuloj të metat tona. Po. Nuk ka njeri pa të meta. Në mënyrë që edhe të vdekurit tonë përfitojnë për adhurimit tonë. Në mënyrë që të varfrit tonë të pasurohen, të pasurit tonë të ndërgjetësohen, që kjo është pasuri dhuratë e Zotit. Prandaj, shumë ka nevojë ummeti Muhammed alayhis salatu wassalam ti pranohet agjërimi i tij dhe komplet ky njerëzim t'ju kthehet krijuesit vet. Po. Se kur ma let, kur ma mirë, nuk do të ishte se sa t'jemi pikrisht me aktivitetet tona. Vallahi Zoti do të na pranoj, jam i bindur. Shpresa jonë është e varur në dyert e Allahut. Mendimi jonë i mirë veç është duke u rritë dhe duke u shtu, se Allahu do të na mundsoj. Krejt, o i dashuri Armend, është e lidhur komplet rezultati i kësaj nate në aktivitetin tonë. Mirë, po. Këto minuta Më falni vërtet se pak, shkuan. ndoshta Allah është shpërblet. Këto bëj minuta apel. shkuan shumë shpejt dhe gjithëve që të shfrytëzojmë minutat, ta shfrytëzojmë çdo çast. Po. Se na nuk e dimë në çfarë kohe, cila recat e taravis na pranohet duaja, cilën ruku na pranohet duaja, në cilën sejdë na pranohet duaja, madhrimi, elhami, leximi i Kuranit. Prandaj i bëj apel shokëve të mi, kolegëve të mi, që mos nxitojnë me leximin e Kuranit në namaz taravije. Po. Ta dinë që janë para Allahut, kërkojnë që ta kryjmë këtë obligim. Edhe nëse lexojmë shkurt, po ta lexojmë ngadalë. Edhe nëse thojna 3 herë subhana rabbil azimin, 3 herë subhana rabbil a'lan, ta thojna kadale, me një përkushtim të madh, ta dimi që Allahu na ka mundsu që të jemi pran ti. Vallahi sa më afër Allahut jemi në sejdë, sa më afër Allahut, Po. vallahi jemi edhe afër njëri tjetrit. Vallahi sa më larg Zotit në udhu billah, Allahu dhul Jalal nuk do të na e bereqet në fjalët dhe në veprat tona. Edhe këtu i lutem Allahut me duan, cilën e tham zbashku këtu, Allahumma innaka afuun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Zoti ynë, ti ai që i falës, e don faljen, falna, falu mu, falë edhe Armendin, edhe fali këtë ata që po na shikojnë e po na përcjellin. Allah është shpërblet. Allah është shpërblet për kontributin tuaj dhe kohën. Allah i çmit. Të dashur teleshikues, këto me të vërtetë ishin këshilla të arta nga hoxha jon i nderuar
Ne shpresojmë të takohemi edhe herave tjera. Asalamu alaikum.